mbrëma dhe përshëndetje të ndëruar shikues. Kur flitet për modën në vendin ton, naturisht janë ca emrat e cilët janë të pare që na vijen në mendje. Emra këta të cilët njën dhe vlerësohen jo vetëm nga dashamirët e artit në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. E pikrisht tema që do ta diskutojmë sonte është depërtimi i brendeve të dizajnerëve tan kosovar jashtë Kosovës. Për këtë temë do të diskutojmë me mysafirët e ftuar në studio. Kështu në studio kemi zonjën Merita Berisha, dizajnere. Mirë se erdhët zonja Berisha. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kemi Kaona Duriqin, po ashtu dizajnere, e cila për një periudhë të shkurtër ka arritur të depërtoj edhe ndërkombëtarisht. Mirë se erdhe Kaona. Faleminderit për ftesën. Kemi Nora Gjelivodën, drejtoreshe shoqatës për marketing të veshmbathjeve. Mirë se erdhe Nora. Mirë se gjeta. Kemi Artaj Strefin, përgjegjëse për sektorin e veshmbathjeve në projektin e fuqizimit të sektorit privat në USAID këtu në Kosovë. Mirë se erdhe Arta. Faleminderit që jeni sonte këtu, diskutojmë për depërtimin e brendeve të dizajnerve tanë jashtë Kosovës, por natyrisht edhe një vajzë e re e cila këtu ditë i ka hy fushë se ndërmarsis, është Laura Berisha që po sjell një brend interesant, themi kështu në vendin tonë, apo dizajnet të ndryshme të qorapeve me rimang, por është një dizajn që temi ka munguar në tregun tonë, por që ka nisur tashmë, është një periudhë e shkurt dhe që është pritur shumë mirë dhe këtë po e bën Laura Berisha, detajet për gjithë punën që po e bën ajo, do të sjellim në storjen që kemi përgatitur në teren, por si zakonisht para prakisht ne do të zhvillojmë biseden me mysafirët që kemi ftuar në studio. Kështu, Meri të njojnë më shumë, s'po të thëmë Merita, sepse kujta dhe Meri është brendi juaj që njifet në tërkomtarisht dhe ka më shumë se dy dekada që ju njifeni jo vetëm Kosovë, por edhe jashtë Kosovë dhe mund të them lirisht që jeni ndër të pare që jeni prezentuar jashtë Kosovës në Milano Fashion Week. Êshtë kështu apo jo? Po, vërtet. Ju kujtohet ajo për juhë? Normal se më kujtohet, zakonisht që të këthem atë shumë mbra pa është pak edhe emocionuse, se më kujtohet momentet e para kur i kishim takimet me Romeo Conte, është regjisori Fashion Week në Milano, edhe na ftoi që të jemi prezent vetëm si mysafir. Ajo ditë ishte, si ta them, diçka shumë e parritshme. Nuk e imagjinonim se ne një ditë do të marrim pjesë në javën e modës në Milano, kur i shifje gjithë atë organizim, gjithë atë përkushtim për stilistët. I kishte sfilata e Gjorgj Armani që më kalon më shumë mbrejsa. Ne ishim të ullur në rendin e tretë dhe për i thëm kujtës tash imaginoje si kur ti del në pistat e Milanës dhe të bësh faleminderit. Tash si që bën në fakt e Armani, tha, mos më gacmo, tha, si jam shumë nervoz, tha, jam shumë keq. Emocionuar, normal se po, ishte dhe diçka që ti nuk e imaginon se një dit do të arrish. Edhe tha, mos ta se jam shumë keq, na bile mos më gacmat pakten. Basa jo për jud, ishte 3 muaj me vonë, ku ne vetëm na erdi oferta nga Romeo Conte që të marim pjesë në javën e modës e në Milano. Kujta ishte duke punu, dhe une kërë mora lajmë një shalartë të këshpia, kemi pas një punë të rritë vogël, jo ashtu komod për klientë, edhe kam vrapu me vrapë, thash kujta, thash ne do shkojmë Milano, tha, për çka thash kemi mi prezentu veshje, tha, mos më gacmo, tha prap, tha, a besona, thash po besoj, thash se Romeo nuk është njëri gënjështar, thash unë i besoj shumë. Dhe të aty fillun nga takimet e juja të para, fillun në të bashkëpunimet të Takimi por ishte Romeo Conte, është regjisor dhe i filmave, është personazh shumë i rëndësishëm, është regjisor dhe i javave të modës e Milano, që ne kemi prap kontakte shumë miqësore, pavarësisht se buxheti i Kosovës sa do që ti të arrish, nuk të ofron atë që ti të arrish aty ku e meriton. Po është edhe knaci kur ne kemi shku, se faktikisht arritjet me një shtet tjetër, nuk do të thot aqë rëndësishme të aveshësh dikë, nëse unë këthejmë dhe vetëm portalet shqiptare shkrujnë për atë që ne kemi prezentu. Gjithmonë e kam pasat synimin që të pëlqehen, të binin sytë të të mdhejve këto gjana, të historiant e modës, dhe të shkruajnë artikuj,
se vetëm të kthehesh në Kosovë prapë është një gjë shumë e vështirë. Po ju e arritët këtë, se pas prezantimit në Milano Fashion Week, po, sigurisht edhe mediat italiane në atë periudhë prezantuan shumë për dizajn. Po them me qindra gazeta, na kishim edhe dy gazetarë nga Kosova me vete, ku ata në Corriere della Sera sa blem edhe po thonë, "Merë ju kanë nxerr këtu." Edhe ne u ngacmonim, ne jemi VIP, se ishim mes Milanës, domethënë normal se është një ndjenjë që shpresoj që ta përjeton çdo njeri që ka atë synim, po është një ndjenjë që nuk përsëritet më, po të bëj sfilata kush e di çfarë, me atë emocion që kam pas atë ditë, nuk do ta përsëritim më. Ky ishte depërtimi juaj i parë jashtë Kosovës. Po, ishte edhe fat, ta them fat, shumë i madh se pikrisht aty ishte një vajzë italiane me origjinë ruse, në fakt, po e martuar me italian, që ajo donte të investonte në showroomin në saj. Kishte objektin, po donte, nuk kishte idenë se çfarë të bëj. Edhe fati ishte që ajo erdhi në sfilat, i pa gjitha veshjet, edhe në pas sfilatës fillum takimet, edhe sot unë e kam ende tek afër qendrës Duomo, te Piazza Borromeo, që nga 2009. Do me thënë, këto janë synimet e mija, e në fakt si program të punës e kam jo që të bëj diçka vetëm për zhurmë, për kotë. Kam dëshirë që aty ku të shkoj, të bëj një vend. Se nuk është e leqe në të bëjemi Giorgio Armani apo Dolce Gabbana, se ato i kanë tjera, i kanë tjetër vend, është vendi që i përkra më shumë. Dhe. Po, kam synim gjithmonë që aty ku të shkoj, të bëj një bazë. Që kujdo që ti them njerëzve që m'njofin, ta njofin kujtën dhe mirin për mes punës. Jo përmes një fustani shembull, po përmes idesë dhe kreativitetit që kanë sjellë. Mund të them ashtu siç edhe thash në fillim që jo rastësisht natyrisht e thash që ju jeni ndër të parët nga Kosova dizajner që jeni ndërkombëtarisht dhe do të bisedojmë edhe minuta në vazhdim për gjithë përkrajen eventuale nëse keni pas dhe projekte të radhës që keni vazhduar tutje jashtë prezantimit në Milano Fashion Week. Kaona, ju jeni dizajnere re, keni kryer studimet për dizajn dhe dëshiroj të di si u pritën dizajnet e juja të para të prezantuara në Kosovë. Në fakt, prezentimi i parë ka qenë një prezentimi i timës diplomës. Ka qenë një shutingë, në fakt, që në kom bërë shumë më të nështë para 3 vjetëve. Ma një prezentimi i dytë, kur veç e kom startu punën, ka qenë një shutingë që në kom bërë në Tajland, në Bangkok. Ai ka qenë një koleksion prej tre fustanëve, që se prej pamundësis, për me që ma shumë fustanë atje që është komujtë me bërë. Kështu që o pritë shumë mirë, shkaku që të na ka qenë një prezentim pak më ndryshe se nuk ka pas dizajnera ose stilista tjertë cilët kam bo shutinga jashtë vendit, do me thonë për të na ka qenë një risi u prezentu në qatë mënyrë. Ma një prezentimi dytë me një shuting tjetër ka vazhdu në Delhi të Indis, atje e kom bo edhe një koleksion avantgard me 5 veshje, ku edhe atje e kena bo një shuting, edhe do me thonë që ka qenë prezentimi i dytë edhe u pritë shumë mirë prej krejtve se ka qenë diçka shumë e veçanë. Shifë që është një periudhë shkurt e të hyrjes juaj në treg, themi, ta merë një atë përgjegjësinë e një ndërmarrë se të rejë, sidomos në fushën e dizajnit, sepse kërkohet një përkushtim maksimal, sidomos duhet ndjekur trendet botërore, por kujt ja besuat ju bëj prezentimin e dizajneve të juja të para? Kush i vesh i dizajnet e juja të para, kur i punuat në atë periudhë? Dizajnin tam të parë, në fakt, e ka vesh, a i ka qenë shumë mëti në shtapë para 5-6 vjetëve, mu i me thonë, e ka vesh një qik, po më nëjë motra, e shoku tam shumë të ngushë, e kom pasë në shkollë të mesme, edhe ajo, do me thonë, ka qenë klientja ja me parë, e cilja, unë kom pasë një maqinë të vogëllë në shpe dhe që aty kom kepë, edhe ajo ma ka besu, do me thonë, me abo një fustan për mramjet maturës edhe ka qenë klientja ja me parë edhe është një prej klienteve ma të mira të mija që e kom. Kështu që Besa ka qenë një prej klienteve të mija të para që e ka vesh një fustan të amin si dizajn. Ma nej, në shutinga kom vazhdu me modele të ndryshme se shqiptare, ma nej modele të Rusis, Indis. Me modele të njora, sigurisht,
të cilat edhe kanë prezentuar. Po, në prezentimet e para. Po. Nora, do t'i kthejmë paksa shoqatës për marketing të veshmbathjeve. Flasim për këtë periudhë dy vjeçare të themelimit të kësaj shoqate. Çka është punuar deri më tani në kuadër të punës suaj? Pari ju falemndroj për ftesën që na bët. Shoqata e Kosovës për marketing të veshmbathjeve brenda këtyre dy viteve ka arritur që të ketë rreth 140 anëtarë, ku çdo herë po shtohet edhe numri anëtarësimit të sektorit të veshmbathjeve. Jemi mundu kemi pas shumë aktivitete të ndryshme, pasi që i kemi rreth 7 sektorë që punojmë me ta. Janë sektori uniformave, veshjeve sportive, i veshjeve të mbrendshme, dizajnerët po ashtu, jeanseve, tekstilit shtëpiak, dhe jemi mundu me se cilin të punojmë aktivitetet të ndryshme mbarësisht edhe prej kërkesave të tyre që i kam pas, pasi që shumë shpesh organizojmë grupe punuese, ku edhe aty i nxjerrim aktivitetet së bashku me të cilat do të vazhdojmë më tutje. Deri më tani kemi ndihmu bashkarisht edhe me projektin Empower, po edhe me bashkëpunëtorë të tjerë në tërheqjen e bizneseve të huaja, pasi që vizitat në Kosovë të cilat i kam bërë, si dhe ne i kemi ndihmu edhe në facilitimin e vizitave tek antarët e shoqatës, me qëllim të bashkëpunimit me biznese ndërkombëtare, pasi që edhe si qëllim i shoqatës është eksporti. Po ashtu jemi mundu që t'ju ndihmojmë edhe në zhvillimin e fuqisë punëtore, ku kemi arrit të bëjmë një marrëveshje me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku në muajin maj do të fillojmë në praktikën e disa punëtorëve, ku shumica 80% janë gra, në kryesisht në trajnimin e qepjes. Po ashtu edhe trajnimet të tjera të në zhvillimin e kapaciteteve të punëtorëve të antarëve tonë, përmes programeve të ndryshme të trajnimeve, po ashtu edhe seminareve, vizitave studimore dhe workshopeve. Sa po shprehin interesim dizajnerët tanë të bashkëpunojnë me këtë shoqatë? Ndoshta për shumë projekte që i përmendet, po me theks të veçantë për ndihmën që ndoshta do të mund kjo shoqatë ju ofrojë bashkë me USAID këtu në Kosovë, të cilët edhe kanë themeluar këtë shoqatë për departimin e tyre jashtë Kosovës? Ne mundohemi që t'ju ndihmojmë atyre duke bo marrëveshje të memorandum bashkëpunimi me edhe organizatorët e sfilatave të ndryshme, si në Maqedoni, Shqipëri, po ashtu edhe përmes vizitave të në panajire ndërkombëtare, me qëllim që të deportojnë në tregun ndërkombëtar, po ashtu edhe në mënyrat të tjera të aktiviteteve sfilatat e modës të cilat ju kemi ndihmu që të marrin pjesë, në vendet të ndryshme, mirë po edhe në bas kërkesave të tyre, ne mundohemi që të deportojmë, të gjejmë lidhjen që t'i arrim që ata të deportojnë në tregun ndërkombëtar. Apo kanë interesim të antarësohen si antarë të shoqatës? Duke marrë pas... Flasë në mënyrë individuale, se cilin nga ta për punën që bëjnë? Në bas aktiviteteve, ku edhe po përmendët se cilit po tregon që në bas shoqatës edhe do t'kene edhe një qmim më të voletëshëm, për arsye se në bazë të memorandumeve të cilat i krijojmë, ne mundohemi që të nxjerrim një përqindje zbritje për antarët e shoqatës, kështu që ka fillu të përhapet ndërmjet si dizajnerëve, por edhe sektoreve të tjerë, dhe non-stop rritet numri i antarësimeve, kështu që mirë, të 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 shtë për këtë periudhë, po. Arta, ju e sejdi kur themeloj këtë shoqatë, sigurisht që ka pas një arsye? Po, ne në fillim, kur kemi përgjedhë sektorin e veshmbathjeve, kemi pa që ka shumë potencial për krijimin e vendeve të punës, me qenë se projekti Empower sektori privat, qëllimin kryesore ka krijimin e vendeve të punës, dhe pas analizave që kemi bërë, kemi kuptu që Shqipëria punëson diku rreth 100.000 persona vetëm në sektorin e veshmbathjeve, afërsisht në gjajshëm është numri edhe në Maqedoninë, ndërsa si pas statistikave zyrtare të Kosovës, janë vetëm 3.000 të punësuar në këtë sektor. Ne kemi kuptu që si projekt është e pamundur të punojmë në të gjitha fushat për të ndihmu sektorin dhe kemi pa të domosdoshme që tjetë një shoqatë e cila du të konsolidoj pak më mirë sektorin, sepse
Personalisht kam vizitu dikur rreth 120 fabrika deri më tani prej fillimit të projektit, dhe më thëmë brenda këtyre 2 viteve. Mirë po që si pas Agjencionit për regjistrimin e bizneseve të Kosovës janë të regjistruar 860 kompani prodhuese të veshmbathjeve. E dim që ndoshta disa prej tyre nuk janë ekzistente, janë vetëm të regjistruara, mirë po ne në vazhdimësi mundohemi që ti kuptojmë se kush janë këto kompani dhe të jemi sa më mirë të informuar për sektorin. Ajo që ka kemi bërë ndoshta si puna e parë bashkë me shoqatën ka qenë themelimi i një portali të veshmbathjeve, për shkak se konsiderojmë që në ditët e sotit në qofse nuk je prezent në internet ose në forma të webfaqeve, pothuajse është e pamundur që kompanitë potenciale të huaja të njohin Kosovën si vend për veshmbathjeve. Kështu që në kuadër të këtij portali kemi formuar një database të prodhuesve të veshmbathjeve, ku të gjithë mund të klikojnë dhe të shohin se cilët janë këta prodhues. Dhe siç e theka, domethënë në vazhdimsi mundohemi të ashtojmë numrin e kompanive që të jetë pjesë e databazës, dhe deri më tani kemi pasur që ka pasur një rezultat të mirë sepse kemi kontakte edhe nga federatat e huaje të veshmbathjeve, nga Holanda, nga Bruxelli, nga rajoni, që kërkojnë të marrin më shumë informata. Kemi pas kompani të shumta që kanë vizitu Kosovën dhe kuptohet që është një sektor që është në ndërtim e sipër dhe do të duhet pak më shumë kohë që të kemi ato suksese ndoshta shumë të mëdha të cilat edhe i kemi si qëllim si projekt. Si e shihni ju punën që ka bërë kjo shoqatë për këtë periudhë rreth 2 vjeçare? Mendoni që një farë mënyrë e ka bërë punën për cilën edhe është themeluar? Po, pa tjetër si kompani, si shoqatë në fillim është gjithmonë ma problematike derisa të merat bazën e fort ku mund të funksionoj vetë. Më thënë, projekti jonë konsiderën kamën si ndoshta si bebën tonë që duhet pa tjetër të stimulojmë, të ndihmojmë, po gjithashtu edhe prodhusit të fuqizojnë këtë shoqatë në mënyrë që të jetë në këmbët e veta dhe të hecë vetë. Pa tjetër që jemi të kënaqur me shoqatën, përshkak se konsideroj që brenda 2 viteve kemi bërë 10 aktivitetet të përbashkëta jashtë Kosovës, duke përfshirë vizitat në panajire të ndryshme ndërkombëtare, paraqitjet edhe të kompanive tona në panajire të Zvicrës, pra produktet janë shfaqur në disa panajire të mirë njohura, ndërkombëtare si dhe sfilatat e modës që kemi përkrah, për shembull Ylka Bradën, një nga dizajnerët që ka marrë ftesë të prezantoj koleksionit e saj gjatë kohës e London Fashion Week, pastaj kemi përkrah dizajnerët të marrin pjesë në Skopje Fashion Week dhe të gjitha këto aktivitete i kemi bërë në bashkëpunim me shoqatën. Në mënyra qysh kemi këtë bashkëpunim është që shoqata me organizimin e grupeve punuese që përmendi pak më herët Nora, identifikon se cilat janë mundësit që kompani të ndryshme të deportojnë jashtë vendit. Dhe pastaj ne mundohemi që ta bëjmë punën tonë në aspektin financiar, si dhe të komunikimit edhe me institucionet përkatëse për ta realizu një gjithë. Po në këtë rast, shoqata dhe USAID si vendosin të përzjedhin kompanit me cilat do të prezentohen jashtë Kosovës? Është në brendet e tyre, në prodhimet e tyre, në kapacitetin e punës? Në qëfar mënyre më shumë mund të funksionoj kjo? Kemi një listë të kriterëve, dhe më tëmë për se cilin aktivitet që vlerësohet, shembol për e marë, në qofë se shkojmë një panajer të Zvicrës për prodhimin e uniformave, ku kërkohet një kapacitet shumë i lartë i prodhimit, nuk mund të konsiderojmë një kompani me 2 punëtorë që ka një kapacitet shumë të ullët, se mund të shkoj në këtë panajer. Pra, duhet pa tjetër që t'i plëtsoj disa kushte minimale të kualitetit të prodhimit, të kuantitetit gjithashtu të prodhimit, si dhe të bashkëfinancimit, sepse çdo aktivitet ne përkrojmë me një pjesë, pastaj pjesa tjetër duhet të mbulohet nga kompanit. Mirë po, mënyra se si shkon është që kompani Kama, dhe më thënë, merë përsi për të gjitha këtu aktivitetet dhe vjen me një kërkes të projekti se
kemi këtë kërkesë për shembull nga kompani të ndryshme dhe pastaj ne vlerësojmë se a mund ta përkrojmë financiarisht apo jo. Apo jo po. Merri ne falem për fillimet e juaja të punës jashtë Kosovës në Milano Fashion Week, por sigurisht që nga ajo periudhë ju janë hapur dyert edhe për shumë vende të tjera për të prezantuar dizajnet, koleksionet e juaja të cilat i keni punuar. Mund të dim si vazhdoi rrugtimi tutje? Po, në fakt 2009 ka qenë sfilata e parë, po ne kemi majtë në Palermo, në Catania, në Berlin, në Zvicër, në Zyri, kemi majtë sfilata në gjitha ndej Evropës, me gjithë se unë prapë thashe kam emocionu se dhe porta që është hapër ka qenë Milano. Po, në fakt që të tash po kyqen pak si janë përgjegjë se ndaj edhe shikuzve, kur flasim që t'jesh një designer, sot duhet t'kesh edukim në design, shembull që ta njofesh historinë e vendit, pas taj historitë tjera të modës që në fakt, në historitë vendit, jo që e them, unë, po kjo ka qenë fatë unë, se po t'kishtë qenë edhe ti kusht tjetër, do kishtë mbet aji. Do me thënë, në historinë e modës, asë njëherë të më sekat unë e parja, po e them me bindje se nuk është që ne kemi vlerësu veten apo ne kemi dalë në treg të them të modat e ne jemi të parët kujta dhe miri që kanë depërtu kemi bërë shooting në Milano, kemi bërë në Catania, në Berlin me fotograf më të njohur të javave të modës atje që miren të mamë me portalet e modës me blog fashion. Mund të them që unë jam shumë e lumtur që kam pasur mundësin bashkë me kujtën që cilim diçka, një inspirim, që ndoshta gjithë të dizajner që sot dalin, kanë qenë të vegjel kur kemi dalë ne dhe asë njëri nuk është e pa mundur kur neve në njefë dikush në rrugë, thotë unë jam rritë duke ju par juve veshjet e juja. Kështu që është knatësi shumë e madhe mbi gjitha që ne kemi pas mundësin që t'i japim inspirim të rive që ndoshta sot edhe fëmis tim se i kam të rritur e kam vajzën 22 vjetë dhe djalin 18 vjeqa edhe ata po ndjekin hapat e njëtë. Mund të them që vajza është pak e dy anshme se e mirët edhe me grimin e me make-up artist në Tiranë, punon edhe për televizione. Sigurisht edhe juve shumë në punën që... Normal se shumë, dërsa djali ka gjitha tiparet e vazhdimit, është një fotograf shumë i mirë, është një kryus shumë i mirë që është në gjithkohën bashkë me neve që kjo do të thot që familiarizohet një brand. Kështu që për mu janë gjithë Kosova është një familje, unë se cilin nga dizajneret i vlerësoj, po me që ishim të kyqura pak me heret kur tha dizajnerja që jam e para që kam bërë shooting, unë e vlerësoj shumë. Po shooting kemi bërë ne pra, jo shopping. Shopping me në uam pak. Jo, shooting kemi bërë në Milano, në Berlin, në gjitha. To janë përgjegjëse, se thash nuk isha që kisha futë si temë diskutimi, po me që janë përgjegjëse... Unë të mëzirë dy profilën, dhe të parët dhe fundit që ka përgjegjëtuar në tregullë. Po pra, e kjo pikrisht. Po, normal se me kohën, me eksperiencë, i shofin shumë gjana që kanë për t'i kalu shumë sfida, edhe kuptojnë vetën se ku janë dhe me qëfarë. Kur flasim për rrugën që keni kaluar, sigurisht që s'ka qene më ndafshet dheri të arritjet e juaja, mund të dim. Normal, një sakrifis shumë e madhe që mund të them që ka qenë një lodhje shpirtërore, po me gjitha të një dashuri e madhe të qënë dheri aty. Se kur keni bazë, keni talent, se sot bota është mbushur me dizajner. Ka që të këshërumi Milano që vinë non-stop dhe kërkojnë punë, të marrin eksperiencë, jo shembull nga bankat bëhen, thash këtu në vitet edukim, sa i përket stilit, për fat ne nuk i kemi pas ndoshta mundësi që të hapim një shërum, me një herë të bëjmë gjërat, i kemi shku hap pas hapi, duke i lutur njerëzit, duke ju ofruar punën, duke i thënë kjo është puna jonë që ne bëjmë, talent kemi, po të holas kemi që të dëpërtojmë. Edhe kjo është një edukim që nuk e merë, në asë një vend, asë një shkollë, asë një, është eksperiencë. Sigurisht. Bënd të them që
në 2009, pastaj në 2010 është bërë Prima della Scala në Milano, dhe ne veshëm një, ishte balerin e Prima della Scalas. Ajo thoshte që asnjëherë nuk televizionit nuk më kanë nxjerrë, se janë me mira vetë, dhe ato janë edhe në YouTube që mund t'i shohin njerëzit. Ndër 10 fustanet më zgjedhur ka qenë edhe yni, me detajet me arit që i kishim kthyr nga tradicionale në moderne. Pas një viti ne sillim treg edhe jo ndoshta që inspiru tek ajo, po më vonë se ne dolën. Do me thënë që i bëri edhe Dolce & Gabbana në Sfilat. Ishin detajet e njëjta me mozaik. Cilat janë dizajnet me të cilat një farë mënyre ju jeni bërt njohur dhe vazhdoni ti ruani si dizajnet e juaja të para? Me dizajnet e para që kemi fillu në diku në 98-ën, nëse zgaboj, kanë qenë me pupla, ku ne një nga një, se nuk ishte atëherë pupla që të marrnim një edhe ti bëjmë në fustan, po ishte një nga një që e punonim. Ka qenë edhe Sfilata pastaj në 2008-ën që kemi, 2007-ën që kemi bërë me pupla, që sot është mbushur me knatësi, them që më vjen mirë që kemi sjellur një inspirim për të rritë, se inspirimi nuk është asnjë gjë, mund të inspirohet kushdo. Pastaj ishte detaji me punimet e arit, me fije ari, që kemi marrë, jemi inspiru në fakt të arbreshet e Italisë, edhe sjellëm prapë edhe atë për herë të parë në Milano, që në hapen rrugë, dhe mozaiku që ishte në 2009-ën. Mozaike e gjithi punuar me dorë, me mira, copëzat e ngjitura, gjitha në kandin e tyre, që është, atë e kupton ndoshta një historian i modës, apo një person që ka një sy artisti, se nuk janë shumë të leta që ti kuptosh disa detaje në veshje. Kaona, po dizajnet e juaja, cilat janë më të veçantat në kuadrë të brendi që ofroni? Brendi Kaon ka dy linja për momenten, e ka linja në veshëve hot couture, ku prezentojnë fustana me linja, përmenaj me koleksionet ndryshme, ku prezentojnë koleksionet e pranverës edhe verës, ma një vjen koleksioni vjeshtëdimër. Do me thonë, në linjën hot couture, prezentojmë fustanat prej fustanave të shkurt, që na i qujmë fustana për një mosh pak ma tre, edhe vazhdojmë deri te velat, ku velat targetohen normal për një mosh pak ma caktume, kur dikush vendos veç me u martu. Manej, vitin e kalum, veç e kom startu edhe linjën e veshjeve urban, ku atu jam prezentu rreth 40 kombinime të veshjeve të stilit urban, mu i me qut pak ma avantgard, jo se, po menoj, jo shumë të thjesht. Po, urban për shikuesit të. Po, edhe atu jam prezentu 40 kombinime të veshjeve të kësaj linje, ta zhveç po pritë të mu prezentu edhe linja e dy të veshjeve urban, ku edhe aty kanë u prezentu rreth 50 veshje të asaj linje. Janë të shkurtra, të gjata, janë dizajne që i përshtaten më shumë moshës së re? Po, ato janë dizajne, po menoj janë veshje që veshën në rrugë, ato janë street style, do me thonë njerës të vajzat, po kame, po menoj mas prezentimit linjes për femna, kame dalë dhe prezentimi linjes të meshkujve urban, ku kanë me pas mundësin edhe djemët edhe vajzat më ardhe dhe me ble tesha të brendit ka o. Në ndonit zgjeroni të këtë dy gjinit, t'ju ofroni këto? Po, të këtë dy gjinit. Në stil urban, po, përmenaj, po. Arini t'impuloni, keni përgaditur veten, sepse është diqka e re dhe sigurisht është një përgjëtësie madhe. Po, edhe pse është shumë vështirë, normal, se lypë shumë për kushtim edhe ku për mu marrë me të dyat, po linja urban është, përmenaj, në përgjithësi veshjet urban janë që ato që mu më flajnë mas shumë të edhe më pëlqenjë shumë, kështu që nuk menoj me nëllë në e herë, edhe pse është shumë vështirë mu marrë me të dyat, për që gjithë qysh ka me vazhdu me pas, me egzistu kjo linjë. Lidhë vetëm të kjo pjesa që përmendi urban ose veshjet edhe ditore, është diçka që kemi identifiku edhe si projekt edhe si shoqat që mungon shumë në Kosovë. Përshka këse janë përmbi 200 dizajner në Kosovë të pak të në të regjistruar, ndoshta ka edhe më tepër se sa aq, që më shumë se 90% prodhojnë vetëm fustana në nusrije. Dhe ne si projekt kemi pa sfidën kryesore se si ta konsolidojmë ose në qëfar forme të ndihmojmë këtë subsektor
sepse kemi konsideru që tregu është i mbushur me fustana të tilla dhe secili dizajner ka ndoshta 2 deri në 10 punëtor ose 20 punëtor, mirë po që është lënë shumë anash kjo veshje ditore. Domethënë nuk ka dizajner ndoshta që janë të specializuar vetëm në veshjen ditore. Ka dizajner, më falni, është Venera Mustafa, janë disa kreatorë, mirë po janë në numër shumë të vogël krahasu me dizajnerët të tjera, të cilat janë më shumë të fokusuara në fustanet e nusrisë, në vello, për shkak se kuptohet, aty është një pare pak më e mirë, është çmimi më i lartë edhe ajo e ka, ndoshta ka shty dizajner që të punojnë për atë lloj tregu. Kështu që është gjithmonë mendoj e guximshme që të mirësh me një stil urban ose me veshje ditore si dizajner, për shkak se edhe klientela është ndoshta më e ulët në këtë lëmi. Shumë suksese ka ona. Ne kemi parë gudrejtën, klientela është shumë e ulët në këtë sektora, që është me qujtë, po që po menoj që shumë shpejt veç ka me fillu me u ngritë. Me këndë po bashkëpunoni ju ka ona në përgaditjen e gjithë këtyre dizajneve? Normal, unë e kom stafin që më dimojnë shumë rrëth përgaditjes koleksioneve që veç i prezentojmë, po edhe vetë mundona që me qenë gjithmonë në ndimi. Sa persona e keni të punësuar ju tashmë në biznes, do ta quajmë biznes? Për momentin jemi 3 persona, po që po shpresoj që veç këtë sezon kam urrit edhe numri i stafit. Po. Nora, kur flasim për shoqaten me që edhe ju kemi këtu, sigurisht jam kurreshtare të di, nga ana vetë dizajnerve na treguat paksa për interesimin e tyne, për të antarësuar në kuadrë shoqates, po ju, si arrini të vlerësoni aktualisht punën e tyre? Ne kemi punu me këtë subsektor që e cekje dhe arta, por ndoshta ka pas me thonë të drejtën interesim më shumë me sektor të tjerë, me qenë se dizajnerët edhe i kanë stafin pak një numër më të vogël të stafit edhe vetë po janë më të angazhuar shkaku i dizajneve të fustaneve, kështu që po detyruan që të jenë punat e tyre të rkohën që mos të largohen nga dyqanet apo zyret e tyre. Kemi punuar me dizajnerët, edhe pse është rrit, tash ka fillu që të rritet numri i tyre në antarësimin e shoqatës, në disa sfilata të modës, si në Shqipëri, po ashtu edhe në Skopje Fashion Week në Shkop, si që cekjeve arta. Kështu që po e shoh tash që gradualisht, edhe pse shoqata në fillim nuk ka pas shumë aktivitete ndoshta për këtë subsektor, por tash kemi arritë që të bojmë disa memorandume dhe me vendet të tjera dhe kanë fillu edhe dizajnerët që të angazhohen pak më shumë. Po, kur flasim ndoshta edhe për përkrahjen, sepse ju si shoqatë për të vazhduar punën, për të realizuar projektet që planifikoni, keni në përkrahje tjetër nga dikush apo vetëm nga USAID-i? Për momentin, vetëm nga projekti Empower, që jemi shumë gusht duke bashkëpunu, mirë po tërkohon jemi edhe në bashkëpunime me organizatat të tjera, por nuk ka diçka shumë konkrete. Vetëm se jemi duke promovu shoqatën, duke i tregu për punën tonë dhe planet tona që i kemi në të ardhmen, dhe me se cilën organizatë, si Zvicrana, apo dhe organizatat të tjera, jemi duke shikum për cilën sektor ku mund të marim të ofrojmë edhe bashkëpunime me organizatat të tjera. Por diri tash nuk ka diçka shumë konkrete, por veç USAID-it. Arta, ju përmendet në fillim që keni vizituar shumë kompani të cilat të merren me këtë profil të punës. Mund të dim nga bashkëbisedimi që keni pasur me ta, cilat janë vështërsit më të mëdha që kanë ata në punën që bëjnë, apo në drejtimin e bizneseve të tyre? Faktit që mirëm tashe 2 vite me këtë sektor, besoj që e kuptoj kogja shumë dhimëthën e gjithë prodhuzve, përshkak se me të vërtit prodhimi është shumë problematik. Sidomos nëse në cilën do fushë, qoftë në fustanet e nusris, qoftë në produktet e tjera, se cila kërkon një angazhim shumë të madhe. Dhe e kom dëgju një shpreje nga një prej prodhuzve që nëse je prodhuz, në kuptan që nuk mund është me najtë pa një sfide. Dhe në momentin që je pa një sfide, fut një gurë në këpuc me të vrasë, duhet pa tjetër diçka me të sfidu shumë.
Gjithashtu thuhet se vetëm një gjelpan me mungu nalet prodhimi. Kështu që fakti që është me aqë shumë sfida sa i përket pjesës prodhimit, sfida kryesore që paraqitet prej kompanive në Kosovë është kualiteti i punëtorëve. Dhe me thënë, punëtorët në Kosovë, krahasu me rajon edhe me Turqi, me vendet e tjera, janë më të ngadalshëm edhe gjithashtu janë më pak të vëmendshëm sa i përket kualitetit. Dhe me thënë, kuptohet që se cilin kemi vesh roba sot dhe se cilin kemi dëshirë me pas premjen perfekte si pas trupit, mos me pas ndo një defekt ose diçka dhe kretë kjo është një përkushtim shumë i madhe se cilit punëtor që angazhohet për ta prodhu një produkt. Në fabrikat më të mëdha është linja e prodhimit ku se cilin individ ka një përgjithësi të caktuar për të prodhu një pjesë të produktit dhe që pastaj do të thonë ngjitet copa pjesa e produktit dhe bëhet finalizimi ku te pjesa e kontrollimit teknik shqyrtohet secili detaj. Fatkeqësisht në tregun e Kosovës nuk ka kthim të produktit mrapa. Çka nuk kupton kjo që nëse shiten disa majica ose këmisha ose çfarë do produkti në sasi shumë të madhe dhe nuk ka kthim mrapa, prodhuesi nuk kupton që është kualiteti shumë i mirë. Mirë po, nga eksperienca që kemi pas me ekspert të ndryshëm të jashtëm, deri tash diku 10 ekspert kanë ardhur nga vendet të ndryshme në Kosovë, është cilësu që kualiteti është në nivel të ullët mesatar, dhe kjo është një nga sfidat kryesore që se cilja kompani ka. Tash në kohën kur jetojmë, tekstili ose çmimi që një prodhues mund ta fitoj si pjesë të fitimit, varet nga efikasiteti i punëtorve, dhe më thënë sa shpejt mund ta prodhosh një produkt që gjithmonë duhet të jetë perfekt, pa asnjë gabim, si dhe normalisht pagat e ulta. Ne kemi atë përparësi të pagave të ulta, mirë po nuk e kemi përparësi në shpejtësis. Në qovë se krahasojmë një punëtor të Kosovës... A mund dikoj e kundërta tek shpejtësia e punës? Tash, gjithmonë ka ankesa të pagave. Është paga e ullë, nuk kemi të motivun për të punu, etjera, etjera. Mirë, por në qovë se krahasohet Kosova me vendet e rajonit, pagat në Kosovë janë, muj me thonë, matë larta. Do me thonë, përdiri sa në Shqipëri dhe në Macedoni, ka shumë fabrika që punësojnë punëtor me 120 euro pagë mujore. Në Kosovë, besoj të paktën si pas informatave që kam, në 180 euro është e pa mundur të paguash qëfar do punëtori në fabrik të veshmbathjeve. Dhe kjo mund të shkoj diri në 300 ose 350 euro varsish nga performanca. Kështu që nuk është se ne jemi shumë për para saj për këtë rajonit në aspektin e pagave. Aspekti tjetër është se në qovë se krahasohet një punëtor i Kosovës me një punëtor të Rumanisë, Bullgarisë apo Turqisë, shpejtësia e punës dalon shumë dhe kjo ndikon shumë në çmim, sepse tash çmimi matet për minutë, sa shpejt mund të prodhosh një produkt. Në qovë se në Kosovë mund prodhohet një majicë të azëm për 40 sekonda, në Turqi apo në Rumani mund të bëhet për 3 sekonda. Dhe kjo pastaj e ngrit çmimin dhe ne si Kosovë mbetemi mbrapa pasaj përket pjesës e eksportit. Në fustane, në dizajne është pak më ndryshe, sepse kjo është pjesë kreativitetit, është pjesë artistike, dhe më dhënë ka shumë gjana të ndërthuruna. Mirë po edhe të pjesa dizajneve konsideroj që ka shumë hapsir për të bërë ndryshime, sepse dizajnerët dojnë me punu vetëm vetë. Ne gjithmonë mundohemi me shty që ju përfundojni pjesën e dizajnit, shfrytëzojni talentin e juaj në maksimum, mirë po prodhimi le të jetë në fabrikë, për shkak se vetëm në atë mënyrë ju mund dilni edhe me çmim më të ulët. Kjo është ndoshta një prej sfidave që përmenda pak më herët për urban style ose ready to wear veshje ditore, për shkak se nëse merr kohë një setër me u punu 2 ditë tazëm ose 1 ditë për shkak që është shumë e komplikuar, pa tjetër që dizajneri duhet të ashet 200-300 euro atë setër. Ndërsa sot e dim që edhe brendet më të njoftuna mund të ablesh një setër deri në 100 euro që mund të konsiderohet si një kualiteti lartë, një dizajni bukur, etjera, etjera. Kështu që krejtë tentime duhet të jenë rrëth punës me punëtor, menagjimi punëtorve, cilësia produktit, dhe pastaj qmimi vjen besoj shumë ma thjesht është diri të ardhja qmimeve.
Pa tjetër jonë edhe pjesa tjetër e institucioneve qeveritare që ndikojnë të se cili prodhus, ne nuk prodhojmë lëndën e parë, kjo është një prej sfidave të prodhusve që pa duhet ta importojnë, për kundër që kemi tash të nënshkruar marveshën e stabilizim asociimit, 99% e lëndës e parë importohet nga vendet jashtë Evropës, pra që prapë nuk kanë përparësi në këtë rast sektori veshmbathjeve, sepse importohet kryesisht prej vendeve të Azisë apo të Turqisë, një pjesë shumë më e ulët prej Italisë, mirë po në përgjithësi, dhe më thënë lënda e parë prodhohet në Pakistan, në Indi, në këto vendet, dhe më thënë të Azisë, të Afrikës, ku është kualiteti më i lartë. E kjo sigurisht që edhe rit... ka kosto për import, për blerjen e gjithë lëndës së parë që ju nevojitet domosdoshmërisht dizajnerve dhe ju shkakton edhe vështërsi edhe në gjithë punën që bëjnë. Pa tjetër, dhe më thënë, në qovë se në tregti e shet një produkt dhe e merë parën me njëherë në prodhim, është shumë e vështirë me ardhirit e marja e paras, që ndikon shumë për se cilin prodhus, për shkak se duhet të ablish lëndën e parë me pritë, dhe më thënë, diri sot të vjen lëndë e parë, pastaj pagesat e punëtorve, prodhimi, shqitja e produktit, dhe ndoshta masi e shet produktin duhet të presësh edhe 30 dit ose 60 dit, varësisht nga kontrata, për të marë pagesën që merë. Kështu që kretë kjo ko, du më dhe ndiri sa parja të mrinë të kompania prodhuese mund të jetë 3 deri në 6 muaj. Dhe likuiditeti i paras ndikon shumë në këtë sektor, për shkak se banka tona nuk janë aq të favorshme sa i përket në përgjithësi i prodhuesve, sepse për shembull në Amerikë, në momentin që je prodhues dhe ke në proces një pjesë të prodhimit, automatikisht mund të marrësh para, që është si overdraft, mirë po të ne nuk janë kushtet e favorshme, ose duhet marrin kredi dhe të paguaj një interes që në fundit ndërshta me mbesin pa ndo një profit, sepse pjesa e profitit shkon të interesi në vend se të jetë prodhusi. Meri, kur flasim për punën që bënë ju, natyresht një krah gjatë, e keni edhe kujtën që punoni vazhdimisht, por keni staf tjetër me cilët punoni, i kryni gjithë porosit që ju merni? Në fakt, kujte nuk është që e kam krah të gjatë, po kujta është baza e brendit, është një talent i papërshkrueshëm dhe është shumë i rrallë dhe ndoshta në botë, se jo vetëm Kosovë. Kujta është ka atë sistem të punës atë shpejt, sa që mund themi shkon nerva çdo njeri kur është shef të punu, kur i kap gërshant, dhe to zotë po ku, si ka mundësi këto, së që nuk din atë një gjë, më thjeshta një dizajneri që ta bëjnë. Kujta merë copën, e në fakt, që po them janë shumë të rallë, vetëm Domenico Dolce e kam parë që e bën një pun tilë, Dolce Gabbana, pra i brendit, që kujta kap copën edhe e pret me njëherë, pa e vizatu, e din gjdo përmaz, gjithë shka që i den e ti që asun s'ka mujtja marë kur atë që. Stafin e kemi për qepje, edhe pse tu në Prishtin tani kemi ardhë ka 3 muaj që kemi ardhë në Prishtin, jemi në kërkime si për të roba qepsve, se të regon vendi që është pak diçka e rej, se në Gjakove në fakt kam punu fabrikat shumë ko me heret edhe njerëzit kanë qenë të informun sa i përket sektoreve tekstilit. Po këtu është pak më vështirë edhe jemi në kërkime si për të prap të roba qepsve tjerë, edhe pse i kemi disa që i kemi gjetur. Po në fakt është një pun që baza kryesore, kur të prodhohet një gja edhe dizajneri e nëzirë gjdo detaj, e nëzirë prerjen, atër qepja nuk është e vështirë sot a bësh edhe në për ndoshta shtetet tjera fqin, se e paguan një kostot ullët kur ti e mërë të papërfunduar krejtësisht. Nëse hym të kësërit, po mendoj se ne në fakt ende nuk kemi fillu të ka jo pjesë, edhe pse kujta ka me familje kanë punu jeans, bluza, palto në kone ishë Jugoslavisë. Është një brend që them ka fillu që shire të kujta, që është fmi është rritë në atë frimë. Po është kjo tjetra që në Kosovë ndoshta jo pse janë bërë gjithë nga fustanet, janë se kur po është vështirë shumë që të nxjerrësh linja perfekte, që të futesh në treg. Pse është vështirë? Është vështirë sepse unë në shofë e gjana që bëhen janë sikur lojrat fmive, shembol, nuk janë diçka që diku shkon të ablejnë, ndoshta është një stilë. Është diçka që kësjelë, ndoshta një ngjyrë,
po për që ta blenë dikush ndjehet komod, nuk janë gjana. Se gjana që futen në tregti janë komode, shembull në kraror, prerja, linjat, copa, kualiteti, cilësia çepjes. Do thot nuk po punohet me profesionalizëm. Jo, nuk ka, jo, për në Kosovë unë them që mund të shoh si diçka si një treg i përbashkët që po sjellet aty pari, nuk është diçka që bën dikush një veshje, thot dikush është Armanit, apo edhe të befasohen njerëzit që qenë ka një shqiptarit. Nuk shof. Unë jo, deri në sot jo. Pak ndoshta për përkrahjen, për gjithë punën që keni bërë ju, keni pas ndonjëherë përkrahjen në biznesin e juaj, në punën që keni bërë, në prezantimin e juaj jashtë Kosovës, apo gjithë shka është bërë nga vetë ju, nga vetë familja, nga vetë mjetet e juaja? Po mendon... Për krahje financiare? Jo, absolut, asnjëherë. Ka ndodhë që ne shumë herët kur kemi fillu, po thëmë kjo është një dashuri e madhe, që bën për punën, svidohësh ndoshta në gjëra që ti du t'i bësh për qefin. Po nga organizatat ndërkomtare të cilat janë Kosovë dhe punojnë me këtë fushë? Asnjëherë. Gjithmonë i kemi bërë gjërat vetë që ka ndodhë bile shpeshe marë si shembol, që ishi se njëherë kishim një sfilat prezentim edhe mbaroj gjithë shka kur o këthymi kishim 10 euro në gjepë. Atë që të bëjmë për benzin 5 euro apo 10-5, në kishim dëshirë t'i lenim për nga një kafe edhe i dhe po, 5 të furnizojmë veturën. Kështu që gjithë shka kemi arrit vetë, asë një gjë, asë një ndim kur, asë individva, apo familjës, apo asë një personit, jemi unë e kujta që kemi bërë. Ka ona ju, këto ditë natyrisht u përmandët shumë edhe në ceremoninë ndarjes e çmimeve Oscar, është edhe një arritje tjetër e juja si një vajzë e re, si një ndërmarrës e re, dhe dizajnere e re. Si e mendoni ju këtë, qëfar do të thotë kjo për ju? Në fakt, ka qenë një gjë papritur për mu, se përmenoj e kom prit pak ma vonë në skore, nëse kom një arsan e tjera për me bo, po që një fustan si Cinderella u prezentu spore në Instagram, edhe ka fillu mu pëlqy shumë prej njerëzve, të njëtën ko ka fillu mu pëlqy prej faqeve tjera ndërkomtare, cilt ja ka njëzve që me postu në Instagram si fustan, edhe ma një moderatorja dhe aktorja e famshme e Hollywoodit, Nike Novak, i ka pëlqy shumë si fustane, ka poa në njënën prej faqeve ndërkomtare dhe më ka kontaktu për mes e-mailet. Tregu drejtën, e kom hapi e-mailen, e kom poa edhe nuk është që kom besu që mundet me kondi qka reale, po që prej kontakteve tjera mandej që i kom bome të në përmes Instagramit, mandej edhe në telefon, e kom vërtetu që veç është ajo personalisht, edhe ju ka qepë fustani edhe e kemi dërgun. E keni dërgun nga Prishtina, kje? Po, prej Prishtinas. Sigurisht që është një arritje madhe për këtë për ju t'juaj dhe për tonin e Hollywood. Cilat kanë qenë komentet që i keni marë pas kësaj? Ka pas shumë komentet mira, ka pas komentet mira edhe prej Kosovës, po edhe prej jashtë. Të njëtë në kohë kom pas edhe kërkesa tjera të bashkëpunimeve tjera në Hollywood në LA, që po pritët veç mu prezentu edhe ato. Kështu që, po menojmë, ka qenë pun fati, po edhe në shta një sen që e kom kërku të njëtën edhe që u bo, po tash po këqyrem. Kjo të kanë ngarkuar ty edhe me një përgjegjësi tjetër, edin, që t'jesh në farë mënyre edhe të motivon të vazhdoshtu t'je punën. Normal, pa diskutim të motivon, se në momentin që një fustan një otim rrinë me veç me shkel në të pihën e akademisë e të ndarjes çmimeve Oscars, është një... Një arritje mjare. Nora, cila do t'jen projekte që do t'i realizojnë në të ardhme në shoqata, nëse keni para parë diçka të tilë, ose s'paku për 2017? Po, tash e kisha cek projektin që tash më këtë javë, kemi me organizu një event në fund të javës për një B2B faktikisht në Macedoni, me kompanit në Macedoni të Shkupit e Tovës Gostivarit, kryesisht me dizajnerët, me veshjet e Nusris, ku do të provojmë që t'i promovojmë produktet e dizajnerve tonë, si dhe në mundësi të ndonjë bashkëpunimi me kompanit në Macedoni. Po ashtu do të bëjmë të njëtin event, këtë biznes me biznes në Shqipëri, ku do të marim pjesë disa nga kompanit dizajnerët e Kosovës dhe t'i promovojnë edhe në Shqipëri
të njëjtën sikur ata edhe në Maqedoni. Po ashtu jemi duke punuar edhe në avokimin e sektorit të veshmbathjeve për politikat, ligjet rregullore qeveritare, ku tashmë edhe është themeluar forumi për zhvillimin e politikave industriale nga Ministria e Industrisë dhe Tregtisë dhe Industrisë dhe po shpresoj se ka shumë aktor edhe të institucioneve qeveritare dhe ndër OJC-ve të tjera dhe shpresoj që aty do ta kemi shumë lehtë edhe në avokimin një rëndërto që është edhe pako e dytë fiskale për lëndën e parë, lirimin e doganës për lëndën e parë. Është para parë edhe kjo në pakon e dytë fiskale, po? Po. Po ashtu, së bashku edhe me projektin Empower, kemi planifiku që të marim pjesë në një panajer në Gjermani, dikun ka fundi i vitit, si dhe aktivitetet të tjera, sfilata të modës, B2B organizime dhe promovimin e produkteve të kosovare në tregje ndërkombëtare ku jemi në bashkëpunim në negociate me disa organizata të ndërkombëtare të këtij sektori dhe jemi duke planifikuar që të bëjmë anëtar aty dhe të vazhdojmë marrëveshjet, vizitat e ndërkombëtarëve në Kosovë dhe të shkojmë në bashkëpunime në të ardhmen. Arta, do të vazhdon Empower sektori privat të ndihmojë dhe tutje, sidomos këtë profil dhe me tek zveçantë shoqatën për punën që bën. Pa tjetër, diri në përfundim të projektit, dhe më thënë edhe për 2 vite e gjysmë sa kanë betë, do të vazhdojmë të përkrojmë sektorin e veshmbathjeve. Kemi shku, besojnë në fushat të ndryshme ose në fazat të ndryshme të ndihmës. Fillimisht kemi pa që sfida kryesore ka qenë blerja makinerive ose teknologjisë së re, sepse dim që ky sektor ka qenë shumë i zhvilluar para luftës dhe shumë nga kompanit kanë pas makineri të vjetruar dhe kanë pas të domosdoshme të investojnë. Investimi në makineri është një nga investimet më të shtrenjta për prodhusin, kështu që kemi konsideru se është si hapi parë. Në hapin e dytë, jemi të fokusuar më shumë në asistencën teknike, përmenda pak më herët pjesën e prodhimit, ku kemi sjell ekspertë jashtëm. Në për kompani të ndryshme, kemi organizuar trajnime së bashku për kalkulimin e çmimeve, sepse tash kalkulimi çmimit që është përmenda pak më herët, gjithmonë bëhet për minut dhe jo për produkt. Kjo kalkulimi çmimit për minut ndihmon edhe prodhuesit që të del me një çmim shumë më të mirë edhe në treg, por edhe ta ketë një fitim më të madh si prodhues. Ndoshta një ngjarje e madhe që do të ndodhë gjatë këtij viti për këtë sektor është konventa e parë industriale e veshmbathjeve që do të organizojmë së bashku me Kamën dhe me institucionet vendore. Konventa e industrisë e veshmbathjeve do të ketë synim që të mbledhë të gjithë aktert e rëndësishëm të kësaj industrie në një vend ku do tjetë një aktivitet një ditor me shumë aktivitetet të brendshme në kuadrë të kësaj dite, përfshi panelet të ndryshme të diskutimit, sepse përmendëm disa herë këto grupet punuse që organizohen, gjithmonë marim sfidat dhe mundësit e kompanive, dhe këto sfida mundohemi t'i adresojmë të institucionet përkatëse në mënyrë që të zgjiden. Sigurisht edhe për mes konventës do të keni edhe një mundësi tjetër nga afër të merrni mendimin e të gjithë njëzve të mirë të kësaj fushë dhe të shihet se si të vepro tutje të ju ndimot në gjdo aspekt në do shta që ta kene edhe një kratë ndjenë më të fuqishëm për punën që bojnë. Ne si projekt jo vetëm që jemi afër këti sektori, po pëmundohemi të stimulojme edhe donator të tjerë që ta shojnë sektorin e veshmbathjeve si sektor me prioritet për ta ndihmuar, sepse me të vërtit qasja në financa është e mangët në Kosovë dhe se me të vërtit ka nevojë që të ndihmohet shumë më tepër se sa që ne jemi duke ndihmu. Jemi të limituar në buxhetet tona, mirë po me atë sa mundohem të targetojmë kompanitë cilat me të vërtit kanë potencial të hecin tutje, mirë po që për shkak të mungesës financave ngecin hapat të ndryshëm mrapa. Po. Meri, qëfar do të silnin, do shta se shpejti keni plane, të silnin diçka tjetër në kuadrë të brendit Kujta dhe Meri? Në fakt, unë tashi 4 muaj se kemi ardhë në Prishtinë, edhe kemi një objekte 300 metra katror, që është në përfundim krejtësisht, jemi duke i bërë koleksionet, që ta bëjmë dhe hapjen, ta promovojmë me, besoj që do t'i kemi prezent dhe juve, Sigurisht është një përmbledhje e kreacioneve tona, sidomos tek
personazhet që i kemi veshur me veshjet, që mund të thashë Miriam Sani i kemi një klientë shumë të rregullt, një bashkëpunëtore shumë e mirë. Kishte veshur një fustan që para 3 viteve ja bë, dhe është bërë, i pash gjitha vitrinat në Prishtinë, dhe shkujtës këtë nuk duhet ta bëjmë, thashë se pas kanë përfshirë. Kështu që të tjerat e normal që do t'i kthejmë prapë përsëri, po me ndryshime. Me ndryshime dhe do të ketë risi shumë, besoj që çdo gjë e veçantë do të jetë. E në vazhdim natyrisht për ju dhe për gjithë shikuesit tanë, do cilim disa dizajnet të reja që po ofron këto dit në tregun ton, dizajni qërapeve rjet apo mëri mangë të themi me gjërat të ndryshme, me flutura, me lule dhe kështu me radhë që i kanë munguar tregu ton, tashme po i sjell dizajneria re Laura Berisha, është diçka e rek që ka hyrë në tregun ton, themi për një periudhë të shkurtër, por që kërkesat janë shumë të mëdha. Shohim në detaje gjithë atë se çfarë po bën Laura dhe si po i dizajnon këto. Laura Berisha, një vajzë e re nga Prishtina, ka pak ditë që i ka hyrë fushës e ndërmarrësisë. Ajo po merret me disa dizajnime të reja, të cilat kanë munguar në tregun tonë. Puna e saj është komplet pundore, dizajnimi i qorapeve rjet dhe llojeve të tjera. Në këto pak ditë, të këti lloj dizajnimi, Laura thot se ka gjetë hapësirë të madhe në tregun vendor. Unë me profesion jam ekonomiste diplomuar, gjithashtu jam në nivelin e dytë në shoqatën e auditorëve dhe kontabilisteve të certifikuar në Kosovë. Gjithmonë, domethënë, më ka pëlqyer me u marr me art, domethënë kam pas një shpirt artisti. Edhe domethënë gjithmonë jam mundu me po e kam shpreh atë kreativitetin tim kudo që kam qenë, dhe nëse kam pas inspirim për diçka. Ideja saj ishte të punoj disa prej llojeve të dizajnit për vete, të cilat me pasi i kishte ekspozuar në rrjetet sociale. Ato vajzat e cilat i kishin pa të ekspozuara, kishin filluar t'i kërkonin nga Laura për t'ua punuar. Atë natë që kam fillu, dhe me thonë, i punu këto fishnets, që përquen tash një trend botëror që kam marrë bujë në gjithë botën, i kom pas këtë mjetet e punës shpe. Dhe më thonë veç e kom startu edhe kom bu. Më në gjas, i po mami edhe tha te për bukur, tha me njëherë vazhdo bëni edhe tjirat, edhe i qita në Facebook. Në në natës, dhe më thonë i kom bu tri punime, edhe me njëherë i kom lansu në Facebook, edhe Instagram. Edhe, ashtu veç të në to vahajt, nuk është që i kom planifiku shumë. Po. Me që sënë e kom një shpirt artisti edhe jem kreative, nuk është që kom planifiku shumë, po ka do një produkt i mirë edhe vishë tentova të hajtë të provoj të bëj një, do bëthë një lansim të punimit tim, ashtu thjesht në rrjetet sociale. Edhe me njëherë fillu më vajzat interesimin. Edhe bide isha të punu ashtu gjatë ditës, isha në orar të punës, edhe më shkujti një shoqë që tha, ama me njëherë passwordin e Instagramit edhe bënëm admin në faqet tone, edhe ka një, ajo nuk është ekonomiste me profesion, por ka prije pak me dizajn e me logo e sënde. Edhe me njëherë ka një e ka bu një logo, këtë logo që tash sot e kam, edhe ka një e ka ndrysh pak dosana ashtu, i ka ndru prej faqes personale e ka bu fanpage. Edhe Instagramin i ka rregullu dosane, edhe me njëherë ka, do me thonë, ka fillu përësijat. Edhe të ndovë anë, thash hajtë t'i bëj vetë njëherë, edhe t'i qyë që shpo shkon. Laura, ditët e para të punës, i kishte filluar vetë. Kishte filluar t'ju realizonte kërkesat shoqeve të saja, por ndërko kërkesat ishin të shumta dhe kjo ishte pa mundur për Lauren, me që ajo ka dhe angazhimet e tjera. Po ta përësi, do më thonë, shumë gjatë ditës edhe ditët në vazhdim. Vazhdesh në të më thonë, të në konë interesimi me konë i madhë.
edhe pashë që filloj me urrit intensiteti edhe isha, do më thonë, isha të punu gjatë tërë kohës, isha në punë me qënë se punoj, do më thonë, unë e Verzoma Audit si asistente auditorës, një biznes familjar me Besa Berishën, auditore ligjore në nëntime. Do më thonë, filloj me urrit intensiteti i punës. Së më isha me arrit edhe punë, edhe do më thonë, me imri mësimet e mija, edhe me i bu punimet me shumë precizitet edhe me kreativitet. Edhe filloj, do më thonë, me urrit përësia tepër, me pas tepër interesimin thirë gjatë orarit punës e sana, edhe vendosa, do më thonë, me ullë intensitetin edhe me marë përësi ma pak, edhe me i bu ma të bukra. Kur vendosa, do më thonë, me punu ma me nga dalë, ma me pak intensitet, edhe me shpri ato që ka pun përqer mu tepër, me dhonë prej maksimumin prej vetës, aty, do më thonë, fillun me edhe estrada me u interesu. Laura dëshiron që puna e saj të jetë veçantë, andaj edhe punon me përkushtim. Kohën më të madhe të punës në ditët e para, ajo e bën të natën, më që ishte pa mundur të realizoj të gjitha kërkesat. Kur vendosa dhe me thëmë shpri kreativitetin tam edhe me dhëmë maksimum për i vetës, që me dojë produkti jam qaj që po du, e po është që po merë shumë ko, dhe me thëmë, prej asaj dite fillova mrejt gjatë natën. Sa porosia, për shambull, të randa ditës, Laura? 5 porosia, e këm pas herën e parë. Edhe e pashë që të mujtë përqysh me i kry. Edhe nona të feju me ta, hyrje dresha, dhe me thënë që e para më ka përkra. Tha, hajde se tha, unë e pëndimoj, pa pagis, pa kujhovi, që ta përdu me të ndimu, dhe me thënë, edhe me dojë, dhe me thënë, produkti sa ma i mirë, ta se unë e këm pas përvojnë. Këtë aspekt, po. Edhe fillu me i bo. Edhe unë ashtu të në kohën gjatë orarit punë, se zgucësha, dhe me thonë, kam qef me ndo punën, edhe hobin, edhe, dhe me thonë, studimet, me dojnë me shoqe, kam qef me ditë vendin e vetë, se cila. Edhe ashtu të thirë të në kohën telefon, në ora 5 të lutë në akrymi, se unë e kom premtu njerëzve. Edhe ajo janisë me pas, dhe me thonë, intensitet madhë. Epse unë dizajnit i bëjsh, apo dhe me thonë, për fundimin, këjt ato, i bëjke pundorën, i bëjke hyri e dreshaj. Edhe të më po familjar, ta nuk dësh më për brena ditës, me kry, edhe pse ke premtu, atën brena ditës me kry porësin. Ta, kjo është handmade, ma bëshin këjt shoqënia e sane. Të dësh me punu ma nga dole, ma me precizitet, o të puti me dole të tepër i fort, edhe ashtu mos mi premtu njerëzve me datë caktuar, vetëm nëse dikush është, do të thonë, është shumë urgjente. Edhe ja nisa do të thonë me punën çat mënyrë. Edhe çdo ditë më shumë ushtoj ke cilësia e të punuarit tim. Laura thot se është të kënaqur me punën që bën, duke pas parasysh se për pak kohë filloi të diskutohet më të madhe. Interesimi për këto dizajne filloi edhe nga këngëtarët dhe fytyrat e njohura publike. Do me thonë 5 porosijat e para kanë qenë nga klientil, do me thonë vajzat të ndryshme nga Kosova, që janë, do me thonë, kanë dëshirë shumë me u vesh bukur, si shumica vajzave të Kosovës që veshë bukur dhe ndë bukra. Më thirri në telefon dizajnerja personale Dhurata Dorës, edhe e Dhurata Dora tha e këm një koncert shumë të madhë, tha jashtë vendit, në Zvicër, edhe tha kështë mujtë të lutna, tha nëse mundesh, nëse s'mundesh, tha e lojmë për projekte tjera, tha më mi përfundu një për fishnets. Edhe vendosa dhe me thonë me fejume në vlau të temë që më ka përka për ideja të kurina sugjetin, një me i konsultu bashkë, thash tonë të thash pjakrym se në 4 me 6 komunistë për rrugë. Edhe atë natë kemi nejtë deri në 3 e gjysë, që shtu diqka, edhe i kemi përfundu fishnetës. Edhe dhe me thonë qatë lodhe, ja kena bodo fotë të tepër të mija dhe një video, edhe e akum bua ambalajën të tepër të mirë edhe kena shku dhe me thonë të kina taku me një vend dhe ja kumë dorëzua to, ajo ndodhë do më thonë tjepër e knaqën. Dhurata Dora ka bu një video, edhe kumë lansuar edhe në faqin tëmë Instagram, që do më thonë Instagram i ka dëpërtu me një herë, ma shumë se Facebooku, edhe i ka po Dafina Zeqiri.
Menjëherë Dafina Zeqiri, pas dy dite, më ka shkru. Tha, Laura, tha, unë i pash këto punimit e tua dhe më pëlqyn shumë. Tha, kisha mujtë, tha, a kisha mujtë, tha, me i bo një palë dhe mu. Kisha njës, tha, po du, me mi dërgu me posë ose ja bo një dësi në Amerikë. E di që ko po prit të e për mirë, nëse i vesh një palë kishë në fëmija Dafina Zeqiri dhe më ka përzgjedh mu me vesh. Dhe më thonë produktin tam. Për të realizuar të gjitha porosit, Laurën filluan të ndihmojnë edhe shoqet, me të cilat tashmë punon vazhdimisht. Për çdo detaj dhe ndryshim konsultohet me to. Pasi e parë që domethënë janë tu interesu amrat një orë, profile të ndryshme domethënë nga sfera të ndryshme si të gazetarisë, këngëtare, dizajnere të ndryshme, shoqet mia që kanë porosit e tjera. Edhe pas që po filloj me urrit intensiteti shumë. Edhe vendosa thash, këtë është domethënë e vreshin që nuk kem të mujt me arrit edhe mësimin edhe punën edhe me dal me shoqni edhe me bë diçka të mirë në fund ditës, domethënë pe tetëve me fillu punën, normal që nuk del një output i mirë. Edhe shoqet thanë, ok, tha pe shumë që shi të pas intensitet madh, po dora me ndihmu pa pore, heq kur gjo. Tha derisa të stabilizohesh, kena më të ndihmu se veç edhe edhe kemi prirë talent, edhe po dojmë të përkra thjesht ty. Edhe më kam përkra gjithashtu mos harroj me cik disa shkoqe Vesa Dumani, edhe Vesa Krajkova. Laura se shpejti do të filloj me projekte të reja, pasi që tashmë kam filluar edhe bashkëpunimet. Gjithashtu, do me thënë, më ka aftu edhe për projekte tjera. Dizajnerja Elena Hoxha, Look at Me, që ka, do me thënë, atë brindin e vetë. Edhe, do me thënë, njët prej shumë femnave shqiptare. Punon me shumë emrat njohur të stratës, më ka aftu për një projekt, do me thënë, po pritën sene 3-a. Me një bashkullim shumë i mirë me Lena Hoxhën. Gjithashtu jemi të planifiku një photoshooting së shpejti me disa modele dizajneri që janë me profesion. Gjithashtu edhe adminat e Maniakët Motës, Vesa Dumani edhe Vesa Krajkova. Këto dizajne kërkojnë përkushtim dhe kujdes të madh për të punuar. Gurët që përdoren janë prej disa llojeve të kristaleve. Këto furnizimin e fishnets, do më thonë baza, nuk është e punuar nga unë. Do më thonë bazën e kom bo një marveshje me një person që furnizohet për Istanbulit. Gurtën kristal, do më thonë që nuk shlyhen. Edhe për shambull për fishnets që kom punu për dhurata dorën, jë në konë tri lojet kristaleve. Do më thonë jë punu me pincet, edhe jë punu me dimenzione. Do më thonë jë punu në mënyrë simetrike. Që asë mos më të pengu, asë mos më e u dëmtu ato gjatë performimit për shambull në koncert, nëse dhe më thëmë punot me fishnets që ka kuptimin rrit, është ma e lejtë. Për nëse punot, dhe më thëmë me holohopka, përse quhet, si që i themini, është puna shumë e ndishme dhe është delikate. Paguhet shtrejt, por dhe më thëmë janë pak ndishme, mund me u dëmtu. Po kjo është një luks, dhe më thëmë këto e merë, nëse vendos dikush ka të holla dhe vendos me vesh produktin. Këto është edhe për... Se këto fishnet s'kanë vlerë. Si një fustan dhe me thënë që e pagun me një mas, me një shumë të holla është madhe, ti mundesh me vesh një fustan shumë thjesht edhe me vesh një palë fishnet me komplet me gurë. Edhe kishë mujtë me dojë për shumë një kombinim perfekt. E për Laurën, kjo është arritje madhe duke pas parasysh që ka vetëm pak këtë ditë që ka filluar këtë punë. Në brenda dy jave, dhe me thonë, me depërtu ka që shpejt. Fillëm ishtë tregun Kosovar, me këto vajza që vishën ti për bukur, është mendej që është një arritje. E gjithashtu në tregun Amerikan, me arrit, dhe me thonë, Dafina Zeqiri me i kërku fishnet se mija. Edhe pse ende nuk e kom dërgu produktin në Amerikë, nuk ka arrit, me ndoj që kom pas një bujt madhe. Kjo është për mu, dhe me thonë, me ndoj një arritje madhe, me arrit, me sportu, dhe me thonë, produktin tam edhe
jashtë vendit, dhe me thënë edhe jashtë Kosovës. Sidomos për këtë periudhë? Po, sidomos për një periudhë kaq shkurt, me kaq obligime që kam, edhe me një intensitet kaq të madh punës, dhe me një produkt që lyp, kërkon shumë koncentrim, edhe kërkon ka shpenzime, dhe me thënë. Laura Berisha, profesion primar, thot se do ta ketë auditimin, por këtë biznes thot se nuk do ta ndërpres sepse synon t'i punsoj shoqet e saj si punëtore të rregullta për këtë lloj dizajni. Unë profesion, domethënë primar, e kam auditimin edhe kontabilitetin. Pretendoj me bëni auditor i ligjor në të ardhmen, por kur nuk kam e largu pej artit, çka do që të lidhet me art, nuk kam e largu. Për këtë biznes që kom fillu, shpresoj që kom e pas, do më thonë, sukses dhe matë mdoja. Nuk mendoj që kom e lion, shpresoj që nuk kom e dështu asë njëherë, por nëse bot një punë e mirë dhe me një ekip mirë që kemi fillu, nuk mendoj që kom e dështu. Sigurisht që kom e mundu, do më thonë, me maksimumin me dhonë. Kom disa shohë që do më thonë që më kam përka dhe pa, adin edhe pa të hola, kështu, pa gjisë. Që vetëm ajo i përcjell vetëm trendet, edhe do të thonë menaxhon shitjen. Vetëm shitjen, Instagramin, Facebookun e këtu. Meqense e kam një, do të thonë një agjent paksa të ngjeshur, meqense dura më marr edhe me punë, edhe me mësu, do të thonë edhe me përkushtu mësimet, edhe me u mundu me bë dizajne të reja, edhe me qenë do të thonë hap me kohë çdo ditë, me qenë një hap para konkurrencës. Shpimet e këtyre dizajneve nuk janë të larta, duke pas parasysh se si shite në vendet e tjera, thot Laura, e cila pret që se shpejti të punoj gjithçka në kuadër të biznesit Laura's Handmade, si aplikacionet, dizajnin e gjërat e tjera që lidhen me këtë. Unë e tash kam një projekt të ri me Njom Zalucin, do të thëmë dizajnere shumë e njohur në Kosovë, që po me huazon makinat, që me bëhë unë e dizajnin e holopës vetë. Dhe me qenë 100% handmade, me aplikacion, me fishnet, me dizajn. Një ndimi se mua dhe ka qenë edhe nga dizajnira Flutra Dedinja, e cila mi ka huazu disa kristale që i ka importu prej vendeve ndryshme Greqis, Istanbulit, Parisit, ku do që ajo ka uthtu. Gjithashtu dhe disa aparata, dhe më thonë, që mi ka huazu, me qenë se Më duhej mi mbajt do në zyre, do në shpe, ashtu më varësisht se qysh më ndëli dhe puna. Me bas feedbacku që e ku marrë prej vajzave, dhe më thënë edhe në bas rriteve sociale që janë u përfol për mu, qmimi që unë e përdori është jarësyshëm. Në krasim me vendet e tjera në Amerikë për shambull, qysh përdori taj qmimi. Mendoj që nuk duhet me pas frikë, duhet me provu. Se unë e kom provu dhe sen e tjera dhe kom dështu ndështa. Por herë dukur do, pas një kohë, kom e pas sukses, gjithsesi. Këto ishin dizajnet e reja të cilat tashmë janë edhe në tregun tonë që po i punon dizajneria Laura Berisha, natyrisht i urojmë suksese në gjithë punën e saj dhe në këtë fushë të re që ka nisur pak ditë më parë. Faleminderit edhe ju, misafire të ndëruara që ishit në studio, ju uroj suksese punë të mbarë. Shpresoj që bashkë do të takohemi, sidomos me ju, Meri, me Kaonen, për brendin e juaj dhe për dëpërtimet e mjaftueshme dhe rezultatet që do t'i keni në punën që po bëni. Faleminderit edhe njëherë, faleminderit edhe ju shikues të ndëruar që u shoqëruat me ne, mos harroni emisionin Startup, ju sjellim edhe në YouTube, në kanalin zyrtar të Radio Televizionit 21 dhe në rrjetin social Facebook në faqen e emisionit Startup RTV 21. Bashkë takohemi javën e ardhshme me një temë tjetër dhe mysafir të tjerë. Natën e mirë.